Bashkimi Europian është zgjeruar disa herë gjatë historisë së tij që për krijimit në vitin e largët 1954 nëpërmjet antarësimit të shteteve të reja. Sot Bashkimi Europian numëron 27 vende antare pas largimit të Britanisë së Madhe. Përveç vendeve themeluese, të gjitha shtetet e tjera kanë ndjekur një rrugtim drejt antarësimit të plot. Këtë të marrë, Shqipëria ka nisur zyrtarisht negociatat për të bërë pjesë e familjes së Përbashkët Europiane. E procesi duket se do të jetë i gjatë. Por sa kohë është dashur secilit prej vendeve antare që të jetë pjesë përbërëse e Bashkimit Europian? Scanintel ka analizuar në mënyrë kronologjike rrugtimin e shteteve në procesin e antarësimit në BE, që nga marrja e statusit kandidat deri në antarësim të plot, për të kuptuar pak a shumë se sa kohë mund t'i duhet Shqipërisë që të arrijë objektivin madhor. Kështu, koha që është dashur shteteve antare nga hapja e negociatave deri në antarësim të plot është mesatarisht 4 vite e 10 muaj për 22 vendet jo themeluese. Më konkretisht, vende si Austria, Finlanda, Suedia, Irlanda dhe Danimarka janë dashur edhe 2 vite që të bëjnë pjesë e Bashkimit Evropian, ndërkohë që shteteve si Greqia, Letonia, Lituania, Malta, Slovakia janë dashur edhe 4 vite për të qenë pjesë e Unionit. Një periudhë kohore më të gjatë ka marrë procesi antarësimit që prej hapjes së negociatave për Çiprin, Republikën Çeke, Estoninë, Hungarinë, Polonin dhe Slovenin me plot 6 vite. Rreth 7 vite janë dashur Spanjës, Portugalisë, Bullgarisë dhe Rumanisë, ndërkohë që procesi më të gjatë në kohë mban Kroacia me pothuajse 8 vite që prej hapjes së negociatave deri në antarësimin e plot. Ndërkohë së fundmi, pas më tepër se 30 viteve dhe pas disa shansesh të humbura, duket se procesi për Shqipërinë mund të hyjë në rrugën e durr. Një shtet që aspiron antarësimin në Bashkimin Evropian duhet të kalojë 4 hapa bazë: aplikimi, statusin kandidat, negociata dhe së fundi antarësimin. Gjithashtu shtetet duhet të përmbushin 35 kapitujt e fazës së negociatave për të bërë pjesë e BE-s. Të 35 kapitujt ndahen në 6 grupe kryesore, ku më e rëndësishme si kapitulli që hapet i parë dhe aprovohet i fundit është ai që referohet shtyllave kryesore të Unionit dhe që lidhet kryesisht me sundimin e ligjit, të drejtat e njeriut dhe demokracinë. Secili prej 6 grupeve kërkon minimalisht një periudhë disi më të vogël se një vit, çka tregon se Shqipërisë do t'i duhen minimalisht 6 vite për të bërë pjesë e Unionit. Ndërkohë që mesatarja 22 vendeve të antarësuar në Union flet për 4 vite e 10 muaj për vende si Austria, Finlanda, Suedia, është dashur më pak se 2 vite dhe për vende si Kroacia është dashur edhe 8 vite. Kujtojmë gjithashtu se Serbia ka nisur negociatat me Bashkimin Evropian duke zhvilluar edhe konferencën e parë ndërqeveritare me Unionin në vitin 2014, pra më shumë se 8 vite më parë. Turqia gjithashtu e ka nisur këtë proces në vitin 2005, por ashtu si Serbia sot ende nuk mund flitet për një datë konkrete të antarësimit të plot. Paçka se çdo shtet ka problematika dhe profil të veçantë, gjasat janë që rrugtimi i nisur këtë të martë nga Shqipëria të jetë i gjatë dhe mund të zgjasë në rastin më të mirë 5 deri në 6 vite dhe në rastin më të keq, ashtu siç ka ndodhur me disa ndërfshinjë tan, mbi 8 vite.